fast të vizitoj edhe fabrikën e Gani Gecit. Në fakt Vlezret Geci, po Gani Geci për ndryshe është në Burg, po mu më kanë thonë që kë vjen i lejohet, do me thonë me ardhë me punu këtu në fabrikë. Të këqyrom, a është to, apo na pranojnë, a na folë, mja bo një 2-3 veta, me veta o konë, e ka posë për një me kur pa thonë në atë intervistën, një 2-3, që pa thonë? Albion, me i vëra në shtanalën. E ka menu, e kum po që atë klip, edhe më ka metë në këry. Për shëndetje, a i një mirë, që po kaloni, a është këto Gania? Drejtori, në drejtori, kush është drejtori? Në atë gjeci. Në atë gjeci? Okej, vlo i Ganis, a? E Ganin në shtanë në qënë tani. Ka, Miro? Okej, po në qojnë. Qikne, a? Hajde. Kam e shku? Dera e por në të majtë. Dera e por në të majtë, a fajmë dere të shumë, okej. Ka gja mirë këto, a je mirë, si je? Po fladit ka, Alvian, një hijet mirë e faska. Që qëto, a tha dhe, përshëndetje, si je ne, a je një mirë, që shmo galen në hatja, po burime, jenë mirë. Na drejtun këta, sam t'ju kërkojmë nej tur me na bu nej gjero rrët fabrikës, a kim ganin kënej? Gona po. Apo? Hajde, hajde të këqyrëm. Hajde. Ue, pas ka flade pas ke këtu shumë, se na këtu na dollë floka të orë. Si e rio? Që, mirë, fajnderit, mirë shumë. Që u dokom kënej ka Skenderoj i pak. Pak me hongër, ushqem, pak me... Valoj, Skenderaj, gjithkon mas... Në më thonë mas mirë i kalion i Skenderaj, të për gjithka. Po dua, ti mas i je i këtu hetë, thukë së se ka. Jo, edhe e vërtitështë. Po dua. E vërtitështë. Me talisë. Sot punëtor i ko fabrika? Janë dikon rreth 80 punëtorë. 80 punëtorë, a? Plus, minus. Kresisht lokal, kështu, a? Lokal, ja, lokal, po. A pi moni mirë, a pi vakuni mirë? Po mënuëm, po mënuëm, po se dija ta so e më knoqim, na po mënuëm, asë po kemi mundësi edhe kapacitet. Prej cilit vet e kene i kitë fabrik në atë? Me kena pej 2005. Pej 2005, po, sa që 18 vjetë. Të pianisëm pej fazës të fundit, do me dhonë. Do me dhonë, kemë njësit pej paketimit, faktikisht. Paketimi, okej. Hajde të këshirë. Gjithë shka është automatike, do me dhonë nuk punëtorët nuk kanë më nevojë vetëm në rast ndonjë prishje të ndryshme, nuk kanë me dorë fizikisht të punojnë asnjë gjë. Vetëm me makineri. Makineria që shiçon atje, domethënë makineria i merr vet, i balon vet, i qet në palita vet. Një pyetje bën, çka jena tu bot tash te i ul pi përgatit për paketim, a? Po, jam punon për materialin ndërtimore të vlasi bete. Okej. Paloj me robot, si shpeshen e leve. Okej. Tu i kopi gjysa për me boj palet, si shpeshjet. Muj edhe ja të demonstroj. Qa ban? Am len mu një ere, të provoj. Mi qua në i sanë. Veç ka thëm kur me prek. Qëtojnë ju? A me prek qëto, a? Manem të të. Qëre, Albion? Në dhe, pap. Ha? Në dhe, herë. Patatet? Opa, qëre të umshel, qëre? Unë jam të e bo qitë sen, Albion. Prek edhe njërë. Edhe njërë, a? Me mojt shtypa? Pa të shumë me mojt. Ta e shtu. Tash? Tash e qënë për gjithë. Me qëto. Me qëto, a? Qëre, Albion, të e qënë alë, tullat. Opa! Jam të e shtërëngu të e bërshumë se pëtut nga po bëjnë i dëmë. Pëlqej anë i zemë. Ka? Një të majtë, a? Nalë të këtu. Po, tash? Tash e këtë kënej. Bravo. Qërën të majtë të e që? Jo, kënej të e afru. Albion, unë jëmë të e bu. Apo të impresionaj? Tash? Tash e nalu. Okej. Që edhe një bytje, po në i sinqertve, apo të mojnë mirë këta gëndës? Po, e. Apo të rajdojnë mirë juve punëtorve? Për një me? Po, valoj, po. Kjo pjesa e dollis, ajo furra komplet, dhe më thonë që dollin blukat e pjekur, atje dollin mirën pastaj... A këto do të mu pjek një herë? Po, do të mu pjek gjithësi, pastaj vinë me omë të mekanizmit, dhe më thonë si pinë sa gjysëm rëbuta dhe i paketujnë dhe vazhdojnë matutje. So ko kapacitet në atë fabrika ju me provu, për shambull ditore, kështo? Në borët krejtë se kjo...
krejt mbore ka njerë ka prishje, mund do që nuk kemi, kemi pos, dhe më thonë që ta është 3 javë dit, kemi pos një prishje kapaciteti ka qenë minimal, vetëm u shdosh me moj. Po është në një nivel normal, dhe më thonë, kështu, që tu është ke pjesa e pjekje, që thash, pa dhe të këshyru, thonë që të jenë temperatura dej 950 gradë. 950 gradë, a? 850 në falë. Pa, këto temperatura e gjahnimit, po ka. Na shta beshojmë edhe ganini, ka. Kjo është pjesa, kur dolin blukat e thorë, dhe më thonë, pej tërturës, dolin krejt njërë automatike, dhe më thonë, punëturët nuk ka nevoj vetë në qovë se shuhin në ajo të thyrë, ose, ose që nuk është i prejër mirë, atëherë hjekun me... Dhe më thonë, që shtohen, që gjandja? Po, kjo është, dhe më thonë, kjo është e thome. Dhe më thonë, kjo është blok i thorë, sa po i dolë pej thorësës, dhe në qitë furë në dolin, pastaj pregatitën për furë, edhe futën furë, edhe pastaj në furë e morrin gjyren si që po ma herë. Kur s'pas në bo blok shto në që të gjandje të me dhonë filestore pa i në furë? Kjo blok i papirë. Pjesët që ja ka prej të me dhonë me morë formën e duar bloke, po he kanë që të, mas ne i këto shkojnë në reciklim, nuk hupë kur gjë. Shkojnë në riprodhem me u riformu, do me dhonë me u bo bloka të pa deformu. Qita është direkt... A që shto model ka? Po, prodhuat kjo, a i formu si që aja formën, do me dhonë. A, okej. Okay. Faktikisht të u bashdojnë pastaj me profilë. Okay. Qëre kjo model ka si materje pljot, po. Që s'përfundon kur tani prejat. Shkon tjetër kom prejhet prapa? Atje leviz, si që pove atje tani, pastaj prejhet në formatin e duhur. Okej. Ne i pulla, ku zënë me brek. Mo ma mirë se na del pun me gac tani. Mës t'i pun pa pun. A keni menu në jare, që shbohet bloki, far materiale. Qëre që shpe u bëjka. Bloki Albion. Okej, qka kjo dheja qka? Kjo vish dheja, argjil, dhe më thonë, vish dheja që kemi na që është jashtë zakonisht i mirë dheja, vetëm përzijet me uje, jepë formën e duhur dhe pastaj... Nuk ka përbërës tjera, vish dheja dhe uje dhe bot blokja? Vish dheja dhe uje. Wow, interesant. Gania apo jo ngan apo punon et? E mirë Gania shumë ai ka funksionin e vet, është i shet gjonat, o shumë i shet gjonat ma herët çka do më ndodh dhe shpesh herë na kritikojnë duhet këtë ta bëjmë duhet edhe me të drejtë. Kasor punon. Po Gania punon ka 8 orë. 8 orë vjen tani kthehet prapë. Pastaj kthehet. Siç po e trajtojnë atje në burg apo në kod, mirë, do të kanë rregull. Mirë, atë më thon mirë. Okej. Kjo pjesa e bluhurjes dhejlë, dhe më konë. Okay. Kjo është aja pjesa ku bluhet dhejlë. Kjo është kjo dhonë si që e quim na. Okay. Kjo mushet me eskavator dhe më konë me bagjera. Okay. Mushet këtu. Edhe pastaj njërë automatike si pas nevoje e merë atje dhejlë. Okay. Shef atje atë pjesën atje. Okay. Qëre që shpemar ka Albion pej qëtuet, po shkoj ka nalt, po bekan që ato rotulusën. Atë rotulusën aja pastaj e shtypë. Po, do të është ty? Interesant. Është profitabile me mojt, me umor me këtë zanot, thejme? Dhe gjam, nuk është që është profitabile, po ne kemi pos probleme të ndryshme, dhe më thonë, pe importeve. Niko kemi pos probleme, dhe më thonë, pe Serbije, maheret kanë futë shumë bloka. Edhe ju kanë bo konkurencë. Konkurenca ka qenë jashtëzakonisht e madhe. Okej. Tash te çish është stabilizuar tregu edhe populli ju domethënë gradualisht është duke u vetësuar që produktet tona nuk dallojnë absolut në krasim me produktet e jashme, si do më sërbiste, dhe janë shumë atë mirë. Okay. Pasaj këtu punëturve, ja kumë bëhë edhe një bazen që rëtë najherë, kur të gjegitën, fërë gjuhën që të lohën. Ka gja mirë pimoj kanë këta gec të fundurët, si mas gjitha gjosav. Se ja u pas ka maru edhe bazenin pundurëve këto me i mullo. Pasi zhegitën pak se ta shkua në zetë? Po, veç pas ka nevoj për një pastrem, po, kështu, ventilem. Po, faktikisht e bojnë filtrimin ata pundurët me asi, po okay. Jo gjithëherë se mbromje nuk e kanë mlua. Po, kuptan edhe, okay. Faktikisht... E gania, po hene herë këto?
Si ka që prej meje njerëz, nëse ju pëlqej që a bëj, ju pëlqen kontenti jam, bo mani follow Burim Paculli, follow Nacionale videos në Facebook, follow Nacionale Office, na gjeni në TikTok. Hajde, Albion.